Nukmunt Kemi, në qeverin e re, ministra që i sinkronizojnë e i harmonizojnë qëndrimet me dikë jashtë qeverisë të re, me dikë nga regjimi vjetër. Ajo kohë edhe ai kapitull është mbyllur e ka marrë fund. Prandaj edhe njerëzit kur janë në këtë qeveri duhet të jenë e bëjnë e flasin sikur janë në këtë qeveri. Jo në ndonjë qeveri të mohershme ose diku tjetër. As për deklarimin e djeshëm, kryetari i LDK-s, që mbështeti shpallin e gjendjes së jashtëzakonshme, nuk u konsultua me mua. Kjo shkelje e marrëveshjes tonë të koalicionit. Nuk mund ta mbështes shpallin e gjendjes së jashtëzakonshme të paralajmëruar nga presidenti, pa u konsultuar me partnerin tënë të koalicionit. Nuk mundesh. Ose edhe mundesh, po pastaj nuk mundesh, sepse të shkarkojnë. Dhe kjo zbrapsje presidentit, e cila u dokumentua sot, edhe para jush, tregon një lloj nxitimi të atij ministrit që, si shtot populli ynë, të bëhet më katolik se papa. Pra, ta shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme. Nëse presidenti do që ta shpallë gjendjen e jashtëzakonshme, nuk do të ketë ministra në qeverinë time ku ka aso që duan ta shpallin shpalljen. Në mesnatë. Mbaroi ke punë. Pra, mund të flasësh, po jo si ministër. Tash është liria e shprehjes. Edhe duhet ta respektojmë lirinë e shprehjes. Po s'mund ta respektoj si ministër. Andaj e lirova nga detyra. Unë kur kam takuar sot komandantin e KFOR-it, general majorin Risi, unë kam menduar që ai tashmë ka takuar presidentin. Ai se kishte takuar fare presidentin. Ai ka kontaktuar presidentin për të takuar, tha ju. Si bëhet që ky merr këtë iniciativë këtu për të shpallë gjendje të jashtëzakonshme fare pa konsultuar me KFOR-in? Nuk e di, ish ministri, a ka ditë këtë gjë. Po vonë është tash. Ne duhet të presim se çka do bëjnë, e çka do shkruajnë, e çka do thonë, e çka do veprojnë, e mandej ne të përgjigjemi. Mendoj që tash duhet të përqendrohemi maksimalisht si qeveri, me gjithë kabinetin qeverisës, për luftimin e virusit korona. Është domosdoshme ti maksimizojmë përpjekjet dhe ti shtojmë masat. Masat mund të jenë të jashtëzakonshme, po s'ka nevojë për gjendje të jashtëzakonshme të shpallur, aq më pak nga ndonjë ministër në mesnatë.